Sanksionet u planifikuara kundër Serbisë përbëhen nga një grup masa që do të ndërmerren në disa faza. Ishte ky citimi i një burimi diplomatik i Bashkimit Evropian për Danas, i cili dëshiron të mbetet anonim. Duke komentuar deklaratën e raportuesit të Parlamentit Evropian për Kosovën dhe deputetes së gjelë për Viola von Kramon, se për Serbinë është përgatitur një paket masash si përgjigje ndaj sulmit terrorist 24 shtatorit në Banjs, burimi i Danas thotë se faza e parë sigurisht nuk do të ishte drastike, dhe se kishte shumë gjëra simbolike në të. Duke pasur parasysh se raportuesi i Parlamentit Evropian nuk ka pranuar të thotë se çfarë sanksionesh po përgatiten për Serbinë, pyetja për bashkëpiseduesin e Danas ka qenë se për çfarë sanksionesh bëhet fjalë. Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës pritet të diskutojë për rrjedhën e tensionuar të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, posaçërisht pas sulmit terrorist 24 shtatorit në fshatin Zbanjc të Zveçanit. Komune banuar me shumicë serbe në pjesën veriore të Kosovës dhe nevojën për debashkallëzimin e situatës, deputeti nga radhët e Unionit Kristian Demokrat në Parlamentin e Gjermanisë, së bashku me deputetën shqiptare nga Partia Demokratike Jurida Tabaku, kanë parashitur kërkesë për mocion të ri për një rezolutë në Këshillin e Evropës për sulmin terrorist 24 shtatorit dhe për shkallëzimin e tensioneve. Në tekstin e publikuar nga anëtarët e delegacionit gjerman në PiS, rezoluta do të bëjë thirrje shteteve anëtare të Këshillit të Evropës që të dënojnë në mënyrë më të ashpër sulmin e 24 shtatorit. Ish krye negociatorja për dialogun Kosovë-Serbi Edita Tahiri thotë se Bashkimi Evropian duhet të dorëzojë Amerikës çështjen e dialogut Kosovë-Serbi. Tahiri përmes një shkrimi në Facebook thekson se pa udhëhequr shëbaja dialogu nuk mund të presë normalizim të marrëdhënieve. Ajo ka përmendur dhe kohën kur ishte negociatore bisedimeve, kur siç thotë ajo, ishte shuar strukturë paramilitare. Beja do të dorëzojë Amerikës dialogun ndërsa Amerika ta ndëshkoi Serbinë pavonesë. Në kohën kur isha krye negociatore, shuam strukturën paramilitare, mbrojtjen civile dhe çarmatosëm së bashku Uleksin, ndërsa me 24 shtator doli grup paramilitar nga Serbia. Sulmoi Bajskën me synim ndarjen e veriut, po dhe hequr shëbaja dialogu nuk mund të presë normalizim të marrëdhënieve. I pyetur se dhe sa duhet pritur për të vendosur Bashkimi Evropian masa kundër Serbisë pas sulmit terrorist kundër policisë Kosovës në Banjs më 24 shtator, shefi i zyres të BE-s në Kosovë, ka thënë se duhet arritur konsensus me 27 shtetet anëtare të BE-s. Ai në intervistë ka thënë se kur BE-ja i kishte vendosur masa kundër Kosovës, është arritur konsensusi me të gjitha shtetet anëtare të BE-s. Ambasadori ka shtuar se u duhen të shohin provat për sulmin në Banjs. Përsëri masat mund të vendosen nga shtetet anëtare dhe ne kemi nevojë për të arritur një konsensus nga të gjitha 27 shtetet anëtare të BE-s, ai. Ai shtoi se për masat kundër Kosovës, krerët e 27 shteteve anëtare të BE-s, u takua në Këshillin Evropian dhe të gjithë ishin të bajtimi për ato masa. Si pas kryeministrit Shqipërisë Edi Rama, veriu Kosovës është ndruar në tokë të askujt, kështu është shprehur Rama në intervistë dhënë mediumit Financial Times. Kjo pjesë e cilës fundit ishte cak i një sulmi terrorist serb. Sulm ky që synon të aneksonte në komplet pjesën veriore të Kosovës. NATO duhet të rivendos kontrollin e veriut të Kosovës ose të përballet me dhunën e vazhdueshme midis serbëve etnik dhe shqiptarëve në rajon. Kosova është një pikë nxehtë, me kalimin e viteve veriu është bërë tokë e askujt, ku të gjitha llojet e krimeve kombinohen me nacionalizmin në rrjet. Kufiri mes krimit dhe politikës është zbërur, deklaroi Rama për Financial Times, e sipas doktorit të marrëdhënieve ndërkombëtare Gura Kuckuçi, e gjitha kjo është një plan që synon ndarjen e Kosovës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti gjatë një interviste ka folur rreth sulmit terrorist që u krye në Banjsk 24 shtator. Kurti sulmin terrorist e ka quajtur skenar për çakderdhje në Kosovë, derisa arrestimin e pastaj lirimin e Milan Radojičit e ka krahasuar me marrëveshjen e Pablo Escobarit me presidentin e Kolumbisë. Deri më tani janë vërtetuar disa fakte, se pa është vërtetuar rrezik synimi potenciali dhe gatishmëria grupeve kriminale dhe terroriste në Serbi, kundër të cilave luftojnë për më shumë se 2 vjet e gjysëm, së dyti duke qenë se terroristët ishin të armatosur me armë ushtarake të mjaftueshme për një grup deri në 100 luftëtar, ne vërtetuam ekzistencën e një skenari për gjakderdhje në Kosovë. Vlera armëve të sekuestruara dhe më shumë se 5 milion euro ka thënë Kurti. Me këtë sulm Kurti ka thënë se Serbia dëshiron statusin e Rusisë së vogël në Ballkan, ku entiteti RS në Bosnjë-Hercegovinë të bëhet Bielorusia e vogël. Në kuadër të samitit të protestit të Berlinit, ministra e jashtme gjermane Annalena Baerbock ka folur për ngjarjet në kohë të fundit të veritë të Kosovës me ministrin kosovare Donika Gorvalla dhe ministrin serb të jashtëm Ivica Dačić në takime të ndara. Ajo pati një bisedë intensive dhe të hapur me Dačićin mbi mënyrat për të ulur tensionet pas përshkallëzimit të fundit të dhunës, e cila në maj është drejtuar ndaj ushtarëve të KFOR-it, një mision i udhëhequr nga NATO. Ministra e jashtme gjermane kërkoi bashkëpunim në hetimin e sulmit dhe sqaroi se qëndrimi i qeverisë serbe kundër dhunës dhe negociatave parësore është çelësi i procesit anëtarësimit në BE. Gazetarja vlerëson se qeveria gjermane në lidhje me çështjen e Radojičit për presidentin serb mund të përdor atë që quhet test lakmus, me pyetje të tilla si për shembull nëse Aleksandar Vučić është i gatshëm të veprojë kundër udhëheqësit të sulmit ndaj policisë së Kosovës Milan Radojičić, me të cilin siç vlerëson gazeta, Vučić ka marrëdhënie të ngushta.
Kujtojmë se mjes të 4 shtator një grup i armatosur terrorist sulmoi policinë e Kosovës në Bajsk të Zveçanit duke i lënë të vrarë rështjerin Afrim Bunjaku. Autoritetet e Kosovës kanë akuzuar drejt për drejt Serbin se qëndron për paketi sulmi terrorist, dhe sa kryekrimineli Milan Dojčić, njëri i besuar presidenti serb Aleksandar Vučić, ka marrë përgjegjësinë për këtë sulm, u arrestua dhe u la i lirë 24 orë më pas. Nga ana tjetër, Serbia nuk është distancuar nga ky sulm, përkundrazi ka shpallur dizien kombëtare por të ndëruar kështu terroristët e vrarë. Përveç kësaj, Beogradi zyrtar pas sulmit terrorist dislokoi një numër të madh të trupave ushtarak përgjatë kufirit me Kosovën. Pas këtyre thirrjeve të qarta të ndërkombëtarëve, Beogradi njoftoi se ka filluar reduktimin e trupave ushtarak përgjatë kufirit me Kosovën. Kështu nisi edhe këtë të hënë java e dytë e vitit akademik për studentët e mjekësisë të cilët kanë bojkotuar auditoret. Ata kundërshtojnë ligjin që i detyron që pas studimeve të punojnë për 5 vite në Shqipëri. Është java e dytë e bojkotit. Ne do vazhdojmë me bojkotin, nuk kemi lënë afat për bojkotin. Ne pa marrë një përgjigje nga këto autoritete për situatën që po shkaktojnë, ne nuk do ndalojmë. Jemi të vendosur në rrugtimin tonë, jemi të vendosur në betejën tonë, se besoj nuk janë pak 4 muaj dhe nuk kemi ndaluar në asnjë moment dhe ne nuk do ndalojmë. Çfarë ishte simbolika e lekëve? Po, janë këtu me ne dhe studentët. Ata kanë bllokuar këtë të hënë dhe hyrjen e godinës ku zhvillohet mësimi, ndërsa më pas nisën marshimin drejt Ministrisë së Arsimit, ndërkaq edhe kërkojnë dorëheqjen e zëvendës ministres së Arsimit Elban Atole, e cila ka deklaruar në një emision televiziv se studentët të cilët nuk bien dakord me kushtet e kontratës, të ndërpresin studimet dhe t'i lënë ato përgjysëm. Po patjetër, përgatitjet po bëhen procedurat, jemi në përgatitje dhe në fund të përgatitjeve të draftit, në të bëhet gati padia do bëhet e ditur për gjithë media. Detyrin nga rënë në pranga në dy vjek pasi kanë grabitur me dhunë një banesë. Denoncimi u bën nga një moshuar 81 vjeç, e cila kallëzoi se dy persona ishin futur në banesën dhe e kishin dhunuar e më pas kanë grabitur bijuteritë e fluriri që kishte në shtëpi. Në pranga kanë rënë Adrian Balla 25 vjeç dhe Gentian Keçi 19 vjeç. Nga veprimet hetimore rezultoi se të rinj, në bashkëpunim me njëri tjetrin gjatë dy javëve të fundit kanë vjedhur pajisje elektroshtëpiake dhe pije alkolike në katër banesa të tjera në të njëjtin fshat. Pronarët e cilëve aktualisht janë jashtë shtetit, materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm fjer për veprime të mëtejshme. Mungesa e fuqisë punëtore po shfaqet në prej të shumë sektor prodhues, kompanitë e ndërtimit, prodhuesit e bukës të mobiljeve nga sektori transportit dhe i shërbimeve, po e se vala e migracionit po thellon krizën e tregun e punës. Mungesa punëtorëve po shoqërohet me shtimin të kostove që variojnë nga 25 deri në 40% dhe të çmimeve deri në 20% sipas përmarrësve. Emigracioni i lartë mbetet një nga arsyet e reduktimit të fuqisë punëtore të disponueshme. Në vitin 2022, sipas të dhënave të Eurostat, rreth 74.000 shtetas shqiptar morën leje qëndrimin në një nga vendet e BE-s në krahasim me një vit më parë. Numri i lejeve u rrit 34%. Në total nga 2008 në vendet e BE-s janë dhënë 832.000 leje qëndrimi për shtetasit shqiptar. Alarmi për mosgjetjen e punonjësish ngrihet nga prodhuesit e bukës, specialistëve të brumërve dhe pasticërive. Pas marrjes disa masave për plotësimin e vendeve të lira të burimit njerëzore, që nisen me rritjen e herpashershme të pagave, prodhuesit pohojnë se në mungesë një programi kombëtar institucional kanë filluar bisedimet me kompanitë rekrutuese për punonjës të huaj. Kryetaria e Partisë Lëvizjes Europiane të Serbëve, si dhe ish deputetja e Kuvendit Kosovës, Rada Trajković, duke folur për situatën në veri të Kosovës, ka thënë se Milan Radojčić nuk ka mundur i vetëm të veprojë në Banjsk për të kryer sulmin terrorist dhe se atë e mbron në mënyrë të drejtpërdrejtë shefi i BIA-s, Bojan Dimić. Trajković gjithashtu ka insistuar që drejtimi i këtij institucioni të sigurisë duhet të ndryshohet. Nëse drejtimi i institucionit nuk ndryshohet, përgatituni që nuk do ketë stabilitet, as për Kosovën dhe as për serbët në Kosovë. Në BIA është i nevojshëm një ndryshim shumë më i thellë që nënkupton ndryshimin e politikës, e cila do të kishte njerëz pro-europian të instaluar brenda sistemit dhe në Beograd e posaçërisë në sistemin e sigurisë, pra njerëz që e kuptojnë sistemin e sundimit të drejtës së ligjit. Kam frikë, tha ajo, se tani për tani ky ndryshim nuk mund të ndodhë. Kujtojmë se më 24 shtator një grup i armatosur terrorist sulmoi policinë e Kosovës në Banjsk të Zveçanit, duke lënë të vrarë rështerin Afrim Bunjaku. Autoritetet e Kosovës akuzuan drejt për drejt Serbinë se qëndronte prapa sulmit terrorist, ndërsa
kryekrimineli Milan Radojčić, njëri i besuar i presidentit Aleksandr Vučić, mori përgjegjësinë për sulmin, u arrestua, por u la i lirë 24 orë më pas. Vendet perëndimore përfshirë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian e dënuan sulmin dhe kërkuan që përgjegjësit të dalin para drejtësisë. Në anën tjetër, Serbia nuk u distancua nga sulmi, përkundrazi shpalli ditë zi e kombëtare. Përveç kësaj, Beogradi zyrtar pas sulmit dislokoi një numër të madh të trupave ushtarake përgjatë kufirit me Kosovën. Ky veprim i Serbisë nxiti reagimin e bashkisë ndërkombëtare, të cilët kërkuan që menjëherë të zvoglohet numri i trupave ushtarake. Pas këtyre thirrjeve të qarta të ndërkombëtarëve, Beogradi u detyrua të njoftojë se kishte filluar reduktimin e trupave ushtarake përgjatë kufirit me Kosovën. Kryetari Komisionit për Kosovë në Kuvendin e Serbisë, Milovan Drecun, ka thënë se situata në Kosovë është e vështirë për shkak se autoritetet e Prishtinës po përpiqen të bllokojnë jetën e popullit serb në zonën me pretekstin e zbatimit masave antiterroriste dhe vlerësoi se çdo ndëshkim i Serbisë i ndërmarr nga Bashkimi Evropian do të dëmtonte jo vetëm dialogun, por do të çonte edhe në paketimin e një politike që është e njëanshme dhe mund të destabilizojë rajonin. Ai ka vlerësuar gjithashtu se kryeministri Kosovës Albin Kurti në periudhën e ardhshme do të vazhdoj t'ja vështirësoj jetën popullit serb në Kosovë, gjë që shtoja i shiet përmes synimit të tij për të penguar qarkullimin e çfarëdo lloj malli nga Serbia qendrore në atë zonë. Drecun tha gjithashtu se ka dhe vende si Hungaria e cila është mirë kuptuese për ngjarjet në Kosovë dhe sillet me përgjegjësi, sepse e kupton situatën në rajon dhe ndikimin e Europës të asaj që po ndodh në veri. Drecun deklaroi se për momentin kryesoria është se si do të përfundojë hetimi për ngjarjet në fshatin Banjsk, duke kujtuar se zyrtar amerikan dhe europian thanë se po bëhet një hetim intensiv edhe se do të vendosin se cilat masa duhet të merren ndaj Serbisë kur të përfundojë ai hetim. Nëse Beogradi do të ndëshkoj për shkak të ngjarjeve në fshatin Banjska, pa dyshim që do të dëmtoje jo vetëm dialogu mes Beogradit dhe Prishtinës, por kjo do të qonde në përfundimin e një politike që është ekskluzive, e njanshme dhe që mund të destabilizoj rajonin dhe në asnjë mënyrë të mos japë rrugën drejt BE-s, tha Drecun. Kujtojmë se më 24 shtator një grup i armatosur terrorist sulmoi policinë e Kosovës në Banjsk të Zveçanit, duke lënë të vrarë shterin Afrim Bunjaku. Autoritetet e Kosovës kanë akuzuar drejt për drejt Serbinë se qëndron prapa këtij sulmi terrorist, teksa kryekrimineli Milan Radojčić, njëri i besuar i presidentit serb Aleksandr Vučić, mori përgjegjësinë për sulmin, u arrestua por u la i lirë 24 orë më pas. Vendet perëndimore përfshirë Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian e dënuan sulmin dhe kërkuan që përgjegjësit të dalin para drejtësisë. Nga ana tjetër, Serbia nuk u distancua nga sulmi, përkundrazi shpalli ditë zi e kombëtare për të nderuar kështu terroristë të vrarë. Përveç kësaj, Beogradi zyrtar pas sulmit terrorist dislokoi një numër të madh të trupave ushtarake përgjatë kufirit me Kosovën. Ky veprim i Serbisë nxiti reagimin e bashkisë ndërkombëtare, të cilët kërkuan që menjëherë të zvoglohet numri i trupave ushtarake. Mendoj si shteti Serbisë qëndron pas asaj që ndodhi në Banjsk të Kosovës dhe ne ende nuk i kemi parë kthjesat e forta emocionuese të dramës tashmë të përgjakshme, kështu tha në një intervistë për The Geopost gazetari dhe publicisti Rade Radovanovic. Ai beson se ngjarjet e fundit në Banjsk nuk janë organizuar me iniciativën personale të Milan Radojčić, pavarësisht se çfarë thot presidenti i Serbisë Aleksandr Vučić. Radojčić është zbatuar si një aksion i shtetëror, por që edhe mund të përkufizohet edhe si parashtetëror pranisme shtetit të Serbisë. Si i tillë, Milani është një dëshmitar i rrezikshëm. Nuk ka gjasa që ai do të pajtojë me çdo gjë dhe për çdo gjë dhe të mbronte dikë që ka qenë në dieni apo edhe ka miratuar aksionin terrorist në Banjsk, dhe ai është Aleksandr Vučić, deklaroi publicisti Radovanovic, i cili gjithashtu theksoi se shteti i Serbisë është pothuajse pron privat e një autokrati, i cili është edhe prokuror edhe gjykatës, edhe shteti edhe media. Një propagandë e tillë vazhdon sepse nacionalizmi që çon në shovinizëm, veçanërisht ndaj shqiptarëve, edhe këtë janë përpjekur ta prekë në librin tim që trajton luftën në Kosovë në vitet 1998-1999, është terren pjellor për rindezin e të gjitha llojeve të ekstremizmit dhe mi të gjitha të nacionalizmit dhe shovinizmit, tregoi publicisti serb. Sipas tij, lirimi i kriminalit Milan Radojčić nga paraburgimi është në fakt një mesazh logjik i dërguar për publikun vendor, evropian dhe atë botëror. Serbia, kështu siç është një parashtet, një prom paga shumë private e një njeriu, ai quhet Aleksandr Vučić, i cili sundon sipas modës së vjetër franceze, shteti jam unë, theksoi Rade Radovanovic. Kujtojmë se më 24 shtator një grup i armatosur terrorist sulmoi policinë e Kosovës në Banjsk të Zveçanit duke lënë të vrarë shtrin Afrim Bunjaku. Autoritetet e Kosovës kanë akuzuar drejt për drejt Serbinë se qëndron prapa këtij sulmi terrorist
Teksa kryekrimineli Mira Radojčić, njëri i besuar i president serb Aleksandar Vučić, ka marrë përgjegjësinë për këtë sulm, u arrestua dhe u la lirë 24 orë më pas. Vendet perëndimore përfshirë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian e kanë dënuar këtë sulm, teksa kanë kërkuar që përgjegjësit të sillen para drejtësisë. Raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon, ka thënë se ndaj Serbisë është përgatitur një paket masash si përgjigje ndaj sulmit terrorist në Banjskë të Zveçanit më 24 shtator. Unë nuk do t'i quaja ende sanksione, sepse ato duhet miratohen nga Këshilli, por flasim për masa politike dhe financiare që natyrisht do të dëmtojnë qeverinë e Serbisë, tha von Kramon. Ajo gjithashtu ka theksuar se presidenti serb Aleksandar Vučić duhet që të bashkëpunojë dhe të sigurojë një hetim korrekt për sulmin terrorist, ku mbeti i vrarë e shteri Afrim Bunjaku. Vučić kontrollon shumë çka në Serbi. Vështirë të mendohet se ai nuk kishte dieni se çfarë po ndodhte, përsa i takon blerjes së armatimeve apo organizimit të grupit agresor. Megjithatë, nuk mendoj se Serbia ka interes për një sulm më të madh ushtarak apo për luftë, deklaroi von Kramon. Eurodeputetja nga radhët e të gjelbërve ka potencuar se është me rëndësi që Serbia të nënshkruaj çdo marrëveshje të arritur me Kosovën, ndërsa Prishtina duhet që të siguroj krijimin e asociacionit komunave me shumicë serbe. Ajo ka deklaruar gjithashtu se për çështjet e mbetura pezull në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, i ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, është në diskutim një propozim i ri. Shumë diplomat, tha ajo, po hartojnë një tjetër propozim se si do të ecet përpara me dialogun, por më shumë detaje nuk mund t'i jap për momentin. Po çfarë ndodhi të dielën e 24 shtatorit? Një grup i armatosur ka sulmuar policinë e Kosovës në Banjskë të Zveçanit, duke lënë të vrarë reshterin Afrim Bunjaku. Autoritetet e Kosovës akuzuan drejt për drejt Serbinë se qëndron prapa këtij sulmi terrorist, teksa kryekrimineli Milan Radojčić, njëri i besuar i presidentit serb Aleksandar Vučić, mori përgjegjësinë për këtë sulm dhe pas kësaj u arrestua për t'u lënë i lirë 24 orë më pas. Vendet perëndimore përfshirë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian e kanë dënuar këtë sulm dhe kanë kërkuar që përgjegjësit të sillen para drejtësisë. Nga ana tjetër, Serbia nuk është distancuar nga sulmi, përkundrazi, ka shpallur ditëzi e kombëtare për të nderuar terroristë të vrarë. Përveç kësaj, Beogradi zyrtar pas sulmit terrorist dislokoi një numër të madh të trupave ushtarake përgjatë kufirit me Kosovën. Ky veprim i Serbisë nxiti reagimin e bashkësisë ndërkombëtare, të cilët kërkuan që menjëherë të zvoglohet numri trupave ushtarake. Pas këtyre thirrjeve të qarta të ndërkombëtarëve, Beogradi njoftoi se ka filluar reduktimi me trupave ushtarake përgjatë kufirit me Kosovën. Shtetet e Bashkuara po dëbojnë dy diplomatë rusë nga ambasada në Washington. Sipas Departamentit të Shtetit, dëbimi është një përgjigje të dëbimit të çuditshëm të dy diplomatëve të ambasadës së SBA-s në Moskë nga Rusia muajin e kaluar, tha një zëdhënës të premtën, duke shtuar se Departamenti i Shtetit reciprokoi duke dëbuar dy zyrtarë të ambasadës ruse që veprojnë në Shtetet e Bashkuara. Departamenti nuk të toleroi modelin e qeverisë ruse të ngacmimit të diplomatëve tan, tha zëdhënës një deklaratë të dërguar me email. Veprimet e departamenti dërgoj një mesazh të qartë se veprimet e papranueshme kundër personelit të ambasadës sonë në Moskë do të kenë pasoja.